garda, merrni masa, jeni e përjashtuar nga seanca, dilni jashtë dhe për veprat tuaja ka kallëzim penal. Me ju do merret Prokuroria e Republikës së Shqipërisë dhe spaku duhet merret me ju, zonjë. I lutem gardës të verifikoj se çfarë ishte materiali që u hodh mbi deputetët. Duhet verifikoj, zonja Hoti dhe zonji Zoti Doda, dilni jashtë nga sala, keni rezikuar jetën e deputetëve. Dilni jashtë, jeni të përjashtuar. Të dy. Një pjesë e juaja e cila nuk po i përmbahet rregullave dhe regjimit të kontrollit të brendshëm, të cilat atëherë këtu bëhet fjalë për zjarrvënie të qëllimshme, të gjitha provat do të fiksohen dhe do të bëjmë një kallëzim penal drejtuar prokurorisë. Nga deputetët në Kuvendin e Shqipërisë po marr ankesa për shkak të një ere të rëndë që ndoshta me të parë ndihet si era benzin. Kërkoj 10 minuta pushim në këtë sallë në mënyrë që punonjës të specializuar të verifikojnë se çfarë ishte lënda që u hodh në Kuvendin e Shqipërisë. Në perceptimin e kryeparlamentares Piropali, vinte erë benzinë brenda sallës së parlamentit, por zoti Sula që është sonte në studio, por edhe zonja Hoti, e cila ka qenë protagoniste e këtij epizodi, e kanë mohuar të jetë lënda e tillë. Flasin për një aceton ose parfum. Të garantoj. Por gjithsesi bëhet fjalë për një ngarkesë penale, thotë zonja Piropali, ashtu dhe ministri i Brendshëm i dëgjuat, po rrezikoni jetën e deputetëve, i thotë. Ata janë shumë qetësuar, morti. Ata kanë mundësi që këtyre ku të kalojnë, ti bëjnë fresk. Mos hidhim asnjë rumuz, asnjë lloj fiale. Tek po kërkojnë ta që mos ketë opozitë fare. Jo, nëse realisht do të ishte benzinë, zotë Sula, edhe unë duke ju parë do ishte shqetësuar nëse po rrezikonin ligjvënësit e mi. Edhe unë do ishte i parë të dënoja. Po jo më motër, po harroje më fal, po harroje më të keqen, harroje. Harroje më nuk ekziston. Do të krahasoj me Krashin në sall. Po. Ja, kemi një protagonist i cili ishte dëshmitar i kësaj ngjarje, do të krahasoj se brenda sallës parlamentit. Tani do të jemi të kujdesshëm. Nuk po ju kërkoj të jeni i mirë përcaktuar se çfarë lëndë ishte, por sepse është pamundur, patjetër. Por duke pas parasysh që është vënë zjarri në parlament. Karrige është vënë zjarri dhe lënë ndjekse. Po jo mbra në sallë, ja jashtë. Në sallë është dje karrige patjetër. Jo, po këtë. Se mban mend po? Po, po. Në herën e dytë, në inkursionin e dytë që keni patur, është dje gur, pastaj u fik më një herë, por u doj sa. Ajo, po, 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 po. Pra, nuk është e padëgjuar për në Shqipëri. A janë sjelljet e punonjësve të gardës normale, proporcionale në raport me aksionin e opozitës? Kjo unë mendoj që kërkon një investigim, kërkon një hetim të qartë, e kuptoj edhe shpërthimin me mirësjellje të zotit Sula, por duhet të kuptoj jo, besoj se asju nuk ndjeni komod, kushini kolegën tuaj Hoti, ja të po e rikthej pamjen edhe njërë në ekranin e Adu Sienen. Jo, është një pamje shëmtuar që unë zotë të shikoj fare. E cila preket fizikisht nga gardisti. Është një pamje shëmtuar që unë zotë të shikoj fare, por unë do të japë ko dhe mundësi Gardës Republikës në radhë parë dhe instancave apo institucioneve të tjera, kuvendit, mbi gjitha për të investiguar për të parë se çfarë ka ndodhur dhe pse ka ndodhur një gjë të tillë. Por tani investigimi formalisht le të vazhdoj zot Krashi, po unë po ju pyes me qenë se ju ishit në sallë. Për tek sa e sjellje të cilën ne diskutuam që është e paishme dhe jo konform rregullore së pjesë tjetër. Ajo ka bënë të bujë pjesë tjetër. Realisht e rrezikuar si thonë zonja Spëropali? Ndjet rrezik për jetën kur e pa zonjën Hoti që po shpërndante një lëndë në sallën e parlamentit. Kush e dinte nga sepse përveç asaj me aceton që po i themi, e kishte përpjekje të paktën kështu duk nga larg edhe për një shkrepse, për një çakmak. Çakmaku përdoret për zjarr, nuk përdoret për gjëra të tjera. Me ku ka sa dela sot? Po ti përpjekje më tani se kërkoj, po ajo kërkoi unë isha në sall tani. Ajo kërkoi bile. Se si ndezi? Ishte në mendjen e asaj që po kërkon. Jo, jo, e kërkoi, kishte një dhe si ndez. Zotë Krashi, dëshmitarë ka shumë prezent fizikisht në sallë. Po mos të flasim sot tani. Nëse do ishte benzinë ose kështu tieni të bindur që deputetët do ta kishin arrestuar ose jo, por më tepër deputetja në këtë rast do të rrezikonte veten dhe kolegët e saj. Po jo, po aki më ka tani, nëse një parlament, nëse ju e qeni normal që në një parlament të shkohet edhe të përdoret e qoftë edhe ujë pishëm, ka të drejt që të dyshohet se nuk është hera parë që ndodh, është djegur brenda, është djegur jashtë, kjo është historia e Shqipërisë, digj e rindërto prap nga fillimi. Megjithëse kjo nuk është vetëm historia e parlamentit shqiptar.